Intensiteti i tyre është i ullët, por edhe qyteti i Shkodrës nuk i ka shpëtuar rreshjeve të dëborës. Prej orëve të para të mëngjesit të së dielës ato janë prezente në territor. Fillimisht ato nuk kanë krijuar probleme në qarkullim, ndërsa temperaturat e ulta janë prezente. Instituti i Gjeoshkencave, Energjisë, Ujit dhe Mjedisit ka dhënë parashikimin meteorologjik. Pritet prania rreshjeve të dëndura në formë dëbore kryesisht në zonat malore, por edhe në ulësirat fushore deri në afërsitë Bregdetit, me një shtrirje kohore nga dita e hënë deri në fillim të ditës së mërkurë. Rreshjet e dëborës në kuota të ulta mund të sjellin problematika të ndryshme deri në bllokime të transportit rrugor. Kjo është pasojë uljes së ndjeshme të temperaturave, duke bërë që gjatë natës i gjithë territori të jetë në temperatura negative. Nga llogaritjet hidrologjike të IGEUM rezulton se lumenjtë të mëdhenj në gjithë territorin do të kenë tendencë për rritje të prurjeve dhe niveleve përgjatë ditëve në vijim. Ende nuk dihet nëse Bashkia e Shkodrës për këtë rreshje që mbajnë të mbërthyer territorin ka marrë ndonjë mas, pasi përvoja viteve të shkuara nuk ka qenë pozitive dhe u deshën kritikat mediatike që të dilej në terren. Hedhja kripës në rrugë që dëbora të mos ngrihesh një mas paraprake, që nëse këtë rreshje do të vijojnë edhe për orët e ardhshme, duhet të jetë e pashmangshme.